dërgojmë në fshatin Brestovik të Pejës. Këtu do të kuptoj më shumë për tolerancën dhe bashkëtesën ndëretnike. Shqiptarët, serbët e ashkalint këtu jetojnë pa dallim dhe në harmoni të plotë. Zëdin, a po na tregon çfarë vendi o Brestoviku, sa shtëpi ose sa banor i ka Brestoviku për afërsisht? Kam për ngjene sa ka shtëpia, po një më ka zëjë se ka lej mirë. Sa komunitete jetoni këtu? Vëllai, komunitete të ashka 3 lojsh. Kush e në to? Ka serb, ka ashkali, ka maqjub, ka shqiptarë. E zakonisht ka edhe bosnjak. Me çka kryesisht punoni? Qysh e siguroni jetën? Unë punoj me bujqësi, kushtum thirrë me punu. Punoj me pahallë, kushtum thirrë, me traktorë, kushtë të mjenë gjallë. Një mojë familje. E qysh e qoni me njani tjetër me qenë se jeni? Unë për veti me tamë. S'kam dalim. Me këta kushijem, i pari, s'kam dalim. Të tre komunitetet që jetojnë këtu telashet i kanë të përbashkëta, por asnjë problem me njëri tjetrin. Ajo që i preokupon më shumë është reduktimi i ujit për shkak të personave të pandërgjegjshëm, të cilët e shfrytëzojnë për interesa personale dhe lën dhjetra familje pa ujë. Që biba që tu që onoga e onoga ne vidi shtamo iz lipe si ne ka kažu komšije. Nema problema, nikakvi. Nema šanse da ima što. Jel imate neki problemi sa vodima, sa strujima? Ima, malo vode ljudi, ali nije to problem. Problem je ljudima u mozgu, u značenju. Mi smo to stekli, to je naša prirodna voda, mi se ljudi da možu. Ima tu, kako ti objasnim, otvaraju ljudi, firme, farme, jaki, misliju da možu da otmu. Ne, otima se to tako. Iako misle ljudi, mi smo zapili srpsku zemlju ili albansku zemlju. Ne, Kosovo je Kosovo. Svako ima pravo na svoj sistem. I ne može niko da ti to oduzme. Ne može neko da priča bajke. Ovo slušajte dobro što kaže Đoki. Niko nije slio nekoga i ja te čeram, ne. Ne može neko da laže to. A ovo ti pričam bratski iskreno. Moja zemlja je moja, niko me ne dira. Pazite ljudi. Edhe nga komuniteti Ashkali janë të kënaqur me sigurin dhe jetesën, por breng e kanë reduktimin e ujit. Tek komuniteti Ashkali janë edhe kushtet të rënda, ato që u avështirsojnë jetën. Këtu takuam nënën e 9 fëmijëve, e cila jeton në një shtëpi të improvisuar me 2 dhoma dhe në kushte shumë të vështira. Kërkesë e dëshire vetme ishte ndërtimi një shtëpie për fëmijët e saj. Po largohemi nga Brestoviku i bukur të një bashkëtese pothuajse vëllazërore të tre komuniteteve.